ne jemi në studion ton për të zhvilluar një bised, unë besoj do t'jetë interesante dhe veçantë me një vajzë cila në profesion është infermiere, por pasionin e saj për make-upin nuk e kalon pas dore duke marrë edhe titullin e make-up artist. Jemi në studion ton me Ermela Idrizi, mirëmëngjesi, kënaqësi të kemi në studio. Ermela, faleminderit që pranove ftesën. Shumë faleminderit, kënaqësia ishte e imja. Është kënaqësi të takoj nga afër dhe shumë e mirë, siç kam parë në Instagram, këtu biles edhe më mirë. Shumë faleminderit, po mendoja me çfarë ushjen ato flok. Se ne të shkretë të me dyqime. Përgjithsisht me asë një gjë, thjeshtë... E ke genetike. Genetike. Ndërkohë, Ermela, unë falenderoj edhe njerë që jeve mua për të folur për jetën tënde, e cila është zhvilluar mes mjekësisë dhe artit, sepse make-up-i është një art më vete. Më trego pak njerë për fillimet e tua drejt rrugës së mjekësisë, sa jo kërkon më shumë punë, më shumë impenjim edhe dedikim. Po. Pjesa mjekësisë ka qenë normalisht një dëshirë që nga fëmijëria edhe ndoqja shkollën, studimet, ishte pak e vështirë të zgjidhet mes disa degëve të mjekësisë, zolla infermierinë e përgjithshme, e mbarova, kam mbaruar në vitin e 2020, tani kam bërë pjesën... Këtu në Shqipëri, apo jo? Po, në Shqipëri, tani kam ndjekur licencën, edhe momentalisht po bëj licencën në Gjermani. Në Gjermani. Pra jeta jote në një kuptim është ndarë mes Gjermanisë edhe Shqipërisë. Pse zgjodhe Gjermaninë edhe ti, Ermela? Gjermania është vendi ideal për çdo njeri që mendon që të vazhdoj atje pjesën e profesionit, sidomos profesionit tim, që është tregu komplet është i lirë edhe mund të kesh vend pune ku do në ti. Po, në Shqipëri nuk ishin kushtet e përshtatshme për ta zhvilluar këtë si profesion? Jo, se unë nuk kisha e kënaqur në Shqipëri, unë kisha të gjitha mundësitë, si për pjesën e make-upit, si për pjesën e infermierisë, por thjesht unë atje linda dhe gocën, se unë kam një gocë të vogël. Oh, pa që me jetë. Edhe tani atje kam vazhduar, do vazhdoj jetën. Do vazhdoj jetën, ke vendosur. Pjesën që më kam për para. Në Gjermani e ke vendosur tani më, e ke marrë këtë vendim. A ishte pjesë e pak najsi, se dua ta shtroj këtë bisedë për pare se sa dalim dhe tek make-upi, sepse do të fokusohet biseda pa tjetër dhe aty, po sot tek sa po diskutoja lajmet e portalit ton me Lili Saracin, që është edhe kryeredaktorja e programit, ra biseda tek mjekët, edhe thash, ne të Shqipëris kush do meret me neve për një 10 vjetë, se po ikin infermier, mjek e tjerë tjerë, dhe ajo më bëri një rëfim shumë dimshëm, tha punojnë infermieret nga 12 deri në 14 orë në Shqipëri dhe nuk marrin më shumë se sa 500.000 lekë të vjetra. Kjo është realiteti jon, është pak i dhimshëm, po kjo është në përgjithësi infermierët bën një punë shumë të lodhshme, mjekët e kanë shumë më të lodhshme se infermierët, se normalisht janë krye detyrës gjithmonë, por që në këtë vend jetojmë dhe nuk kemi, jemi të kënaqur për aq sa kemi, po që mendojmë që të kemi diçka dhe më të mirë. Në Gjermani ofrohen shumë rroga më të larta, normalisht. Ka vështirësi jetese, po prapë se prapë... Sa mund të pagohet një mesatare e infermierëve në Gjermani, apo në euro? 2500 euro. 2500 euro. Ndërsa mjekët normalisht e kanë shumë më të lartë, sepse vlerësohen më shumë se ne. Kanë profesionin që është më shumë. Ti mendon se do të, le themi, ishe drejtuar gjithmonë ke infermieria, apo ke menduar që pse jo ti vazhdosh studimet edhe për të, si e ke atë perspektivën? Unë kam qef të alternoj të dyja bashkë. Deri tani këtu në Shqipëri ja kam dalë të alternoj, dhe me thënë të vazhdoj dhe shkollën, të mbaroj dhe pjesën e licencës, të bëj dhe punën, të i tisha dhe mami, se tani kam disa kohë që jam mami, bendoj që dhe ati do t'ja arri t'i menagjit kohën edhe punën e gjitha bashkë. Ndërko, Ermela, si lindi pasioni për pjesën e make-upit, jam kurioze. Do më thënë, këtej të vazhdo shkollën e mjekësit me një për një tjerë zakonshëm dhe këtej nga tjetër mos talesh nga pas pasionin të. Êshtë pak e çuditshme, sepse mjekësia është tjetër botë, ka të bëj me pjesën shpirtërore, që ti do t'jesh humane, do të ndimosh njerëzit, do që të bësh mirë. Përsa pjesa make-upit është artë, kur ti hynë në studio, do që të bësh një realizim, ti në botën tate, ti shprejanë në tate emocionalin, që se ti e mërzitur, e shprejnë në përmjet lukut tatë. Edhe ka qënë pak e çuditshme, duke qënë se unë pëndiqa një pjesë tjetër, një person që më kanë ndihmuar shumë, do duket pak shu e të diqme, ka qenë vjera ime që ka insistuar se shifte punë të mija. Vërtet? Po, edhe thështë gjithmonë që ti pëse nuk e ndjek, thështë këtë që ti e pëlqen, ose ta shfaqesh diku, edhe ashtu unë thjesht insistova ta jo, kam qenë pjesë e një emisioni tjetër në Top Channel, aty ishte fillimi. Që është zhvilloj make-upi? Po, beauty. Aty kam qenë pjesë konkurente. Po, te e djel, kam qenë konkurente. Ishte mirë si fillim, të më thëmë për karierën time, normalisht nga të jam rritur gogja, po që më vështë një eksperiencë e bukur. Do të ti për pare se sa të vazhdoj e le themi një specializim për make-upin, ke shkuar pikërish ke kjo kompeticion për të provuar vetën, kishe bazat e make-upit paka shumë?
I kisha bazat e make-up-it, sepse un kam bërë dhe një kurs profesional, faktikisht, dhe një person që unë kam shumë për zemër, që është Nela, ajo më ka dhënë bazat kryesore, për pos pasionit që unë kisha për të vazhduar, se ato janë shumë orë pune që ti praktikon në shtëpi, ose me disa njerëz të tjerë, derisa ti të arrish të punosh te klienti, se klienti është pak i vështirë, normalisht. E banë mend klientën tënde të parë? E klientja ime e parë ka qenë motra. Motra. Sepse ajo nuk më kundërshtonte më të pjesa, nuk ishte kritike tek gjërat më të vogla. Pastaj kam punuar te njerëzit e tjerë me pak frikë si fillim, se çdo njeri ka frikë, po pastaj i ikën pjesa e frikës dhe ti thjesht shpreh talentin ta, qefin, e bën me qef atë. Ndërkohë nga ana tjetër ne po shohim shumë vajza të cilat le të themi e kanë ushtruar profesionin e të qenurit një make-up artist. Kujtoj këtu sidomos vajza nga Kosova, Selma Dafina Neziri, e cila po ashtu shkon dhe trajnon vajza në Gjermani, të cilat janë kthyer në shumë të suksesshme në botë, duke fituar edhe para të mira, realisht para të mira. Kështu që në këtë kuptim e ke menduar që ndoshta mund të jetë make-upi drejtimi që mund të sjellë më shumë të ardhur se sa infermeria që mund të punosh me orë të tëra, nuk është një art më vete infermeria, nuk e di nëse e konsideron ti të tillë, po nga ana tjetër ndoshta nuk të sjellë të njëjta të ardhur si make-upi. Jo, ai realiteti faktikisht mjekësia nuk sjell as pjesë financiare të mirë, make-upi është shumë fitimprurës, është tregu sot është mbushur plot me make-up artist, secili ka punën e vet dhe mendoj që secili është i mirë në mënyrën e vet se si i bën. Selma dhe Dafina Nezir janë shumë, shumë lartë, ato janë shumë të mira, edhe në Shqipëri kemi shumë të mirë, po që edhe ajo pjesë më mendoj që më gjeps pak, dhe më thonë dhe unë kam qef të jem pjesë atyre, që po pse jo, të fitoj dhe unë të jem dikushi, normalisht, dhe njëri e ndërron atë pjesë, pse jo, dhe të realizojmë, moshën e kemi për para, kështu që... Êshtë supërtues bashkëshorti në këtë rrugëtim të ndin? Për shortin po shumë supportues, për çdo gjë që unë i them, do ta bëj këto, thot vazhdo ndiqe. Nëse ty të bën të ndihesh mirë, vazhdo ndiqe. Nëse ti e mendon që po e arrin atë gjë që don. Edhe unë atë dua, se unë thjesht një mbështetje të vogël dua që unë të marr atë. Të shtyesh përpara praktikisht. Po ndërkohë ai preferon më shumë profesionin e make-upit për ty apo të infermierës? Realisht ai më shumë pjesën e make-upit, se më thotë ti e ke më me qef, nuk është atë shumë e lodhshme, thotë sepse ti e bën me pasion. Ndërsa edhe pjesa mjekësisë është pjesë e pasionit, po ti lodhja është shumë e madhe sepse ti je në aktivitet gjithë ditën, normalisht ke të bësh me jetë njerëzish edhe është shumë e vështirë sesa pjesa e make-upit. Si është organizuar dita jote tani që po flasim? Si bëhet kjo ndarje ndoshta ndërmjet këtyre? Tani për momentin që kam ardhur në Shqipëri, ka qenë pak e vështirë sepse un po lëviz sa në Gjermani këtë, kam lëvizur goxha këtë vit. Edhe si fillim kam gocën primare, që kujdesem për të, më pas kam... Ta muajsh e vjeç është? Goca bën 5 muajsh e dani në tërë. 5 muajsh e vogël fare. Më farë. Edhe... Ta një që nge shkëputur nga puna? Nga puna, momentalisht jam e shkëputur, vetë kur kam një orar ose diçka, kështu me orar plot nuk punoj dot, se normalisht nuk e bëj dot. Tani për momentin merrem me pjesën e dokumentave që më duhet, me kursin dhe gjërat që të vazhdoj për në Gjermani. Por që po i menaxhoj deri diku mirë, kemi edhe festat përpara, vitin e ri, plot angazhime janë. Angazhimet pafundme. Shumë është zhvilluar biseda e emigrantëve në Shqipëri, pra shumë po diskutohet në këto 2-3 vite të fundit, fakti që shqiptarët janë duke u larguar nga Shqipëria. Cili është qëndrimi që ti do të mbaje ndoshta në këtë lloj raporti duke marrë parasysh që ti je një nga vajzat që ke preferuar të largohesh? Në fakt unë për mendimin tim, unë e shifsha jetën gjithmonë jashtë, nuk është se kam parë në këto vite të fundit. Sepse këtu është bërë pak vështirë, ti jemi realist, nuk është se këtu më mungon një jetesë minimaliste apo normale, si çdo njëri tjetër, po që e shoh veten ka shumë kulturë më ndryshe se te ne. Aty është një rregull, ke një qetësi, nuk të mundon kjo jeta zhurmshme që te makina, që te pislliku që na karakterizon neve. Edhe jeta është shumë e bukur kur ti e qetë, e njës ditën me punët e tua, me çdo gjë të ëndër. Cila është periudha më e gjatë që ke jetuar në Gjermani deri tani? Unë kam jetuar 6 muaj. 6 muaj. Po. Si kanë qenë ato 6 muaj për ty? Ka patur vështirësi ndoshta në përshtatje? Në vështirësi po, sepse janë pak popull, mund të them pak racist, sepse ti në fillim nuk je me gjuhën shumë mirë, aty është paketë ftohtë, nuk është se do të rinë që të merre me ty gjithkohën që okay, pse kjo nuk po e kupton këtë apo po e bën. Të ndihmojnë normalisht. Po që jo që të rrinë, si që jemi ne që jemi të afër, dhe po për që do të ndimojë unë të jo. Shumë dashamirës janë shqiptarët, është të vërtet. Janë dhe të zotët, jemi realistë, kur do që shkojnë. Po që fillim është i vështirë. Më tregon do të një situatë që të ka bërë të ndihesh keqë?
Ose që t'ka vë në dilem edhe ke thënë pse këtej dori unë ose çfarë do bëj unë këtej? Jo, thjesht ishte periudha kur unë linda gocën, se unë e linda atje. Ndihesh e pak indiferente sepse nuk të lejohesh asnjë familjar, asnjë gjë dhe unë isha vetëm, vetëm bashortën kisha, asnjë njerëj timi nuk kisha. Dhe normalisht këtu isha mësuar që këtu vin çdo njeri mund të. Jo, këtu vin xhaja, halla, teze, daja, ku jenë. Edhe fëmia i parë, edhe unë kisha pak problem tash, pse unë këtu, pse u gjenda këtë moment vështirë këtu. Se për pjesën tjetër jam ambientuar deri diku, s'ka kam problem. Jam ambientuar. Më tregove që të ka pëlqyer fakti që nuk ka kaos në trafik. Dhe është shumë pastër. Cilat janë ato të mira të tjera që ti ke parë Gjermanisë që ke thënë këtu dua të arris fëmin tim? Ka rregulla. Në momentin kudo që shkon, në çdo institucion që ti shkon, ke orarin tat, ti aty je fiks, në fiks. 5 minuta, nëse vonohesh të presin, nëse ti e kalon atë nuk të pret më njeri, apo kur shkon në supermarket, rallash në rregull, nuk është se duhet të ziesh me dikë siç ndodh në Shqipëri, rëndomt. Çdo gjë është në rregullin e vet, si puna e transportit publik, çdo gjë. Ndërsa ne në Shqipëri do të çojmë që shtat me makinë, që të shkojmë diku, atje ke metro gjërat, kështu që lehtësi të tjera praktikisht. To janë më të mirat. Çfarë vendi ke zgjedhur për të shkuar në Gjermani, në cilin qytet? Unë aktualisht bashkëshorti im jeton në Hamburg, edhe unë që do i bashkohem shumë shpejt për mos të ardhur më këtej, domethënë. Kemi, ai ka një vit e pak që po bën atje, punon, ka ndërtuar jetesën e vet, domethënë. Kemi banesën tonë. Se zgjodhët pikërisht këtë qytet, ose qoftë edhe këtë shtet? Këtë shtet jo ofrua bashkëshorti si mundësi, sepse ai ka marruar inxhinierin edhe jo mundësua si punë atje. Punon në një firmë avionësh, kështu që edhe unë do t'i bashkohesha bashkëshorti, se s'kisha ku shkoja. Nuk diskutohet. Puna atëherë ishte përqendruar në këtë qytet. Po, ishte në këtë qytet. Është një qytet i madh, kështu që si jam e pakënaqur se jam shumë mirë aty. Ndërkohë nga ana tjetër kur erdhën liderët e Bashkimit Evropian në Shqipëri, një gjë që e komplimentuan shumë ishte dielli. Fakti që në Shqipëri ka kohë të paparë dhe shumë të këndshme për të jetuar. Të mungon kjo gjë në Gjermani? Në fakt më mungon shumë. Është një kohë e zymt, shumicën e kohës dhe e ftohtë. E ftoht. Po, është shumë e ftoht. Lakshti jam bishë zotëron çdo ditë atje. Edhe kjo, sidomos dielli verës, që unë isha periudhën e verës, atje më mungon të erë zakonisht shumë. Këtu ishte 20 gradë, atje mund të ishte shumë ta 19, edhe një ndryshim drastik, po të thëmë. Nëse ti qofsh Armela që pas ke ikur, se unë që zëndurojë do të ftohti në kam problem shumë me vëndet tila. Si a keni vënë emrin vajzës? Perla. Perla, kush e zgjodhi këtë emër? Ky emër ishte i imi, domethënë kisha vendosur që kur mora vesh isha 7 zanë, thash po që gozë dhe vendos Perla, po që çun kisha një emër tjetër, po që si ishte djalë. Do vi me siguri dhe djalin. Ndërkohë e kanë të lehtë gjermanët ja shqiptojnë emrin se ti tani je shpërngulur andej vajza atje do rrite, duhet kisha venduar edhe për këtë. Është emër ndërkombëtar deri diku, domethënë nuk është se kanë shumë problem. Kur ajo mamia që mundoqi, i pëlqeu shumë si emër, më tha, "O, sa ku e gjetë?" i thash, thjesht ashtu më dha për momentin dhe më bëri pak bam kur e dëgjova si emër. Prindrit e tu dhe të bashkëshortit, se nuk e di, domethënë si e keni, jetojnë këtej? Po, jetojnë në Tiranë, të dyja fare. Ke menduar ti tërheqësh andej se ne gocat jemi çik të llastuara dhe i duam afër njerëzit tan? Prindit e mi faktikisht nuk e mendojnë fare tesën jashtë Shqipërisë, ndërsa për vjerën time do e mbajmë me vete sepse ne shkojmë shumë mirë bashkë. Më ndihmon shumë me vajzën, më ndihmon me çdo pjesë. Nëse ajo shef që un po pëlqen që të bëj diçka ose kështu, vazhdo mami thotë se un jam afër teje, vetëm ti ndiq ato që ti don. Mos po i bëjnë qefin vjerës kot? Jo, jo, e kam shumë motivuese. Se zakonisht kur mendojmë për vjerën, nuk është që kemi në imazh një imazh shumë të mirë, nuk e di se pse është krijuar ky lloj stereotipi për konceptin e vjerës. Shumë njerëz e kanë atë, dhe kur mund t'i them dikujt që unë shkoj shumë mirë, jo se besojnë, por realisht unë shkoj shumë mirë. Cili është çelësi mendon? Është komunikimi deri diku. Ne shkojmë shumë mirë me njëra tjetrën sepse kemi atë cilëtërsin me njëra tjetrën, nuk është se mundohemi që të zihemi, apo nuk e di. Mundohemi të shkojmë mirë. Ka qenë, shiko, gjithmonë duhet jetë një person që përpiqet më shumë. Ka qenë përpjekja e saj për të afruar pozitivisht drejt vetes apo jotja? Unë jam tip më i qetë. Unë mundohem që të afrohem mos të përshqef me asnjë. Jam. Në fjalë e tij që e ke bërë për veten. Unë zbutem gjithmonë. Ndërkohë, unë falenderoj shumë, Armela, që ti ke qenë në programin tim për të folur për jetën tënde, sepse ishte një histori ndryshe, një histori në fund-fundit njerëzore, por shumë aktuale, do të thoja unë, në ditët ku ne po flasim, ku po shohim shumë të rinjë të reja që vendosin të largohen, dhe nga ana tjetër, mesazhi ishte shumë i mirë të vazhdojmë të ndjekim pasionet tona. Shumë faleminderit, dashur.
Ishte kënaqësi që isha pjesë e këtij emisioni, edhe emisionet të tilla të shtohen sa më shumë, se janë shumë bukura. Faleminderit shumë edhe për mua, ishte shumë kënaqësi. Tani na ngelet të mbësh në një ditë make-up-in, se ishte ke si opsion sa të kam këtu. Kënaqësi më të madhe. Faleminderit shumë edhe një herë. Shkoj në pak muzikë, rikthehemi pas pak në programin tonë.